Dikur i shërbente shtetit si komandant ushtrie, e tashti ish generali Raman Rama ndonse jo në uniform, kontributin e ti zgjodhi ta jap në një form tjetër. Këtë martën i hyri politikës duke aderuar në Partinë Demokratike të Kosovës. Qëllimi i bashkimit tem me Partinë Demokratike është shumë i thjeshtë. Partia Demokratike është një parti shtet formuese, shtet ndërtuese, gjithmonë të e marë parasysh, pa marësirë situatës se çfarë gjendet sot. Rama u zotua se do të bëjë çka tjetë mundur në të mirën e vendit, sidomos në fushën e sigurisë. Unë do të mundohem të jap maksimumin dhe bashkarisht na priftem ora. Fjalë të mëdha për antarin më të ri, tha tashmë shefi i tij partiak Membli Krasniqi. Një komandant që ndërtoi ura të fuqishme të bashkëpunimit në shërbim të forcimit të ushtrisë sonë me të gjithë aktorët ndërkombëtar e në mënyrë të veçantë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me NATO. Vushtrias i udhëhoqi me FSK-n nga marsi 2015-s deri në nëntor të 2021-s. Ai dha dorëheqje nga ky post duke u zëvendësuar më pas nga Bashkim Jashari.